gjatë gjithë kohës kanë bërë të njëjtat veprime. Po, me çfarë dhunoheshi, si të dhunoheshi? Babai më ka dhunuar. Babai vetëm. Me çfarë mënyrë? Më ka raur, moj, më ka raur. Me duar, domethënë. Me duar, sigurisht, me duar. Të gjitha gjërat e këqija që sot për sot po jetoj kështu, dhe në këtë gjendje të shokuar, janë prindrit e mi. Çfarë shqetësime? Shqetësimet e mia janë të parat sepse ata merren me magji të zeza, njëherë. Ata kanë frymra shumë të forta kundër meje dhe vetëm te ku bëhen këto, vetëm e vetëm për të më shkatruar nga buri përsëri. Lidhur me këtë akuzë ke prova? Sa të duash, me video, me të gjitha. Kam babai im gjithmonë më ka torturuar kur kam qenë në Shqipëri dhe i kam, këto janë shumë pak në fakt sepse mu nuk kujtova pak vonë për të marrë për shembull foto, nga që kam qenë shumë aty je e dhunuar edhe shokuar bile sepse gjatë gjithë kohës kanë bërë të njëjtat veprime. Po, me çfarë dhunoheshi, si të dhunoheshi? Babai më ka dhunuar. Babai vetëm. Me çfarë mënyrë? Më ka raur, moj, më ka raur. Me duar, domethënë. Me duar, sigurisht, me duar. Unë dua që këta prindit të denoncuar këtë dhunë. E kam denoncuar në polici. Dhe masa nga policia? Masat nuk jam marr akoma, sepse unë duhet kisha hapur një të shkoja të bëj ankim në gjykatë. Por bas gjendjes që është pak e rëmujshme dhe unë nuk po mundem të mbaroj dot punë sepse ata kanë frymrat e liga dhe mua më ndalojnë ata më zemër për çdo gjë. Nuk di si do t'ja bëj unë me ata, nuk di si do t'i... Po për frymrat e liga? Kam bep, ka mënyrat, janë shumë të ndryshme. Ata kanë hoxhat e tyre dhe ata hoxhat vazhdojnë, kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë të njëjtat probleme tek unë. Në mënyrë që ata të penalizojnë, duan të më ndajnë. Vetëm në qëfë se ndajmë, unë nuk i kam të gjëra. Po të jem e burin tim, unë, po të jem e burin, unë i kam të probleme. Në kur ndajmë nga buri, jam pak më mirë, ndihem pak më qetë. Po prindërit? Prindërit pra bëjnë këtë gjë, prindërit. Po i kanë bërë më i në sy, mi kanë bërë të rave prime. Qëfar të kanë bërë në sy, për shambull? Po më kanë bërë në sy, për shambull, ma gjitë i kanë parë vetë, kanë parë vetë pra që bëjnë frymrat nga më të ndryshmet. Si për shambull edhin sheqerin. Ja, dhe këtu e më blokë ma shika. Eshte edhe dytë këtu në dela. Se këtu edhe dje pash, dje kishte edhur më shumë, ja. Po sot pak më pak, ja, shifë. Thash ajtë se s'ka gjë. Po jo, prape pas ka bërë. Më këndojnë bluzën, fotografin. Të kanë marrë dhe foto? Po pa tjetër, zbëjt fjalë, mos e diskuto. Dhe tani unë më gjelem po e njajta në të njajtën vepër. Shëqerin, ku të kanë hedhë? Po është që ta shkeli, ta bëj. Që të mos jem mire, këthjelët. Kam video të zëmër, unë kam video që jam dhe sjaruar gojarisht me prindri që të më lënë rehat dhe nuk heqin dorë. I kam shumë të liqë prindri që të dy, nënë edhe babë.